Mercado militar. Welchen seht ihr CD? Wir können nicht live. Popo di nie. Oh, Buja, hülle, hülle. Di nie. Pa hime e lotën se pun shkëlloj për ma shumë. Hëhë. Majmuni, majmun, majmuni, majmuni, nje, nje, nje. A ti me lotën. Si e mirë, mirë ti. A ti me lotin edhe një. Lotin edhe një. Ku me të lotin? Ja, dinamitin së pepranej se valoj për do të me kajt. Mjarë. Qa bo? Një së dulla veç pak. Për në rrima, qa? Jo, bësh për rrime. Dishka si në të rezi eq? O, kam dhe hale. Qëfar hale, bre? I kam dhe hale. Ani, ani. Ani, ani. Hey. A je shku atje? Ku? Ndjen. Ndjena. Qishë shla në fore ka njerë. Po më imot jam vjenu, ne? Po je ku në Kosovë. Kosovë jem kohën para 3 ove. Po sa ta dhe? Po dhe. 3 ove i ko. Qa që po? Së rejke mu. Ejt pas kanë shku, like, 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 njës! Ovo bajat. E, kur më në me i në shpitone, like? Me apo be fasin njës dhe. Qëta është që du shkoj nalë? Abo, s'pën të shpia ka me hi live në Balkan. Balkon? Hajtë së... Aram sam sam, aram sam sam, gudi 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 gudi, aram sam sam, arabi arabi, gudi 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 gudi, sam sam. Edi që pëm jem, apo edi që pëm, që pëm shkojnë men? Shka, shkojnë menem. Ma i të njëjtë, si të tonën e kom. Si shto? Po, vallajnë, njëjtë e kom, i dentë. Kur për vejsh? Kur dush? Për që kjo nësë besoj që jo për meshkuj për nejse. Nëse jo për meshkuj për alo vlovit tem. Jo, së të më thonë që për meshkuj është unisex. Pan për ata, për ata. Ka 17 lule, për një me që të kime asë punë. Lule! Unë 17 pikë, minë të se përbojnë këta 17 lule. Ja, ja, ishë më së lodhë një bulli balon. Gëtë. Ishë më së lodhë një bro. Se të të më të lume në tybe i kështë i bo. Qa më galë dhe në esen? Po di vëllam. Po, a në esen të ti di ma shumë temat njëra me inë mua beso në zdi fort. Po di. Ku je qejet?
kujom që... Kalla marruve të qikës atje, marruve, me ata sa ona me atë gutas, po ki kur mi palu. Pik notës, kur t'jam lajfën e. Hajde ma! Më të rajo të ja? Po, më të rajeme. Po më rajtë të bëzhurë. Ane? Ane, qka? U se sërtë koka. Jamë re? Edhe ty me bo qëtash me ma prishë të shkanë të bërtasën e... Pse mës me të bërtit kure ki ke zhvalo e pu. Ta ngritë të zonën edhe smani. Po, hisë më si hapsim. Mesa. Ej, njerës, unë e kam mijën shqitje. Qa është që qena? Mijën e kam shqitje. A, mocë ko ka mocë. Kush për të me pli, shkrujmë në Instagram. Prit. Qëto zakonisht i mrilli do pare të hekrit ka njerë për me leo kërrin? Po ti... Ashtë zemrën së një blinë tina me pore të hekrit. Ku për di se sa pore të hekrit jam të? Ti qëka e blinë, veç ato me aprej thej të blinë me pore të hekrit, po e të mërë. Ku për di se sa pore të hekrit jam? Pore ik bre ik o ti. Ku për di se sa pore të hekrit jam? Shkë doj guma, shkë e të. Ka dero më konë, 100 copa. E të. 100 euro bojnë. Pua? Disa se poshë më falë. A në dësa tjetë jo 50 euro është me lokirin, a 50 euro me hongër me pi. Po me 50 euro dera me lokirin, e i ku janë të leo, hajte po. Këtë loje, hajtë. Njani po thotë që unë pe ble, thuj unë pe ble, veç sa në të kalzoj le të ma qoj në vjenë direkt. O bro që shta që në mocën me vjenë. Me pasër shë mocën, më stanin. Po? Me pusë ta që i thaj. Ti bësti këfa. Hajde me njerë, gjurën i Luan, hajde! O ti, e latë, qyre, unë jam alësurja, unë e kur të bona nervës, bona për i me, nura, faleminderit. Atë kom bona njerë nervës, ka të za drejtë. Njerë, atë kom bona njerë nervës. U, njerë, më pa të bon. Po një me e ki? Po së zemoj menë. Ja, po s'ka ka konë që shtohet shqip vishtik. Me rëndësi s'ka ka konë. E sa pili për mocën? Për maqurëm.